kam edhe emocione, sepse të përjetosh këtë atmosferë të papërsëritshme deri tash nuk është pak. Domethënë, përkrahja juaj shumë e madhe, më ka dhënë forcë të madhe morale, më ka stimulu, më ka motivu që të mos ndalem drejt përgjegjësive të mia të reja që i kam për të realizuar deri në finale këtë projekt dokumentar që quhet Gjenocidi Serb, atak mbi një popull me kulturë të lashtë. Unë s'ka mund të imagjinoj këtë atmosferë që ka përgatit klubi Kosovës bashku me Juve dhe në krye me Erdi Krasniqin, por vërtet kjo më jep me kuptu që unë nesër po shkoj po udhtoj për Lugano të Dikmartit me këtë projekt dhe do ta prezantoj në mënyrë shumë dinjitoze, po kështu siç i kam prezantuar edhe te ju dhe në shumë qendrat e Evropës dhe të botës. Realisht rrugtimi i këtij projekti do të vazhdoj edhe më tutje në shumë qendra të njohura evropiane dhe botërore, por në radhë nesër është Lugano në orën 19 dhe ndihem tepër i lumtur, ndihem shumë krenar që jam shok dhe mik i juaj dhe që nesër realisht sonte po përcillem nga ju, nga qindra bashkëdhetar të mi, po përcillem me daulle, me qiftelia, me veshje kombëtare, me djemë dhe vajzat tona, me nipa dhe mbesat tonë, nga gjitha trojet tona etnike shqiptare. Ju faleminderit shumë nga zemra për gjithë këtë pritje më dështore që ma keni bërë. Ju jam Unë ju kërkoj leje se i kam këtu do shoke do mes vjetër që kam presin për më uthu për qyre dhe për qyriut pastaj nesër do të vazhdojmë për Lugano. Me dëshirën më të madhe do të kishim nej deri në mëngjes, por jam i bindur se fjalët e Avdis kanë mu bo realitet. Tha, ata që e kanë pi ujin në Singen nuk mujnë me udhëru pa ardhë bilen vetë një herë. Kështu që ju premtoj bënd shumë që ka me ardhë premtimi.